Maqedonia e Veriut dhe rajoni rrezikohen nga një val e re refugjatave nga lindja e mesme, pas paralajmërimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Ky i fundit kërcënoi rihapje të rrugëve për refugjatët drejt Perëndimit, nëse nuk financohet plani i tij për të krijuar zona të sigurta kufitare për refugjat sirian në BE. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski thot se nuk ka indicie për rritjen e numrit të emigrantëve dhe se si shtet Maqedonia është e gatshme të përballet me val emigrantësh. Ai shtoi se krerët e BE-s dhe Turqisë duhet të arrijnë marrëveshje që mos të na kanose të rritje e numrit të emigrantëve. Si shtet ju e dini se jemi të përgatitur nëse na kanoset ndonjë valë e emigrantëve. Qëndrimi i qeverisë është po i njëjti siç e kemi pasur deri tani. Nuk ka ndryshime në aspekt që kemi dy qendra transite, nëpër të cilët kalojnë emigrantët. E dyta, ne do të respektojmë politikën e Unionit Evropian në aspekt të përballjes së krizës me emigrantët. Tani për tani nuk ka indicie se mund të rritet numri i emigrantëve. Mendoj se Bashkimi Evropian duhet seriozisht ta zbatojë dhe të qëndrojë pas marrëveshjes me Turqinë, nëse nuk duam të na ndodh valë emigrantësh. Spasovski foli kështu në ushtrimin taktik operativ Gjahu, ku i pranishëm ishte edhe homologu i tij nga Kosova, Ekrem Mustafa. Ky i fundit u pyet për Alil Demirin dhe Afrim Ismailovic, persona të akuzuar në rastin Mostra, e që janë në arrati në Kosovë. Gjithsesi ata do të ekstraduohen, për momentin nuk janë të ekstraduar, s'kanë kalu proceset në sistemin e drejtësisë të Kosovës. Nga Ministria e Drejtësisë së Kosovës nuk ka përgjigje në lidhje me këtë rast, e nga Ministria e Drejtësisë së Maqedonisë thonë se nuk kanë informacione dhe se disa herë kanë dërguar kërkesë për ekstradimin e Ismailovic dhe Demirit, por se nuk kanë marrë përgjigje. Ndryshe të akuzuarit në rastin Mostra janë Fejzi Aziri, Haki Aziri, Afrim Ismailovic, Agim Ismailovic, Sami Luta dhe Alet Demiri. Vrasja ka ndodhur më 12 prill të vitit 2012.